Kur ka kaluar një vit nga fillimi pandemis dhe masat kufizuse, sektori turizmit, një nga më të rëndësishmit për ekonomin e Shqipëris, vazhdon të jetë në kriz. Genta Mustalia, operator turistike, në një nga gjithësi turistike të Shkodros, so se kur mbeten vetën pakial nga fillimi sezoni ri turistik veror, ende nuk ka kërkesa për rezervime nga frika pandemis. Rezervimet nuk kanë fillu Aspak, Aspa, kësada që kena borë reklame, kanë fillu reklamimet e pushimeve dhe sezonit verorë, po nuk ka rezervima, s'ka pytja, s'kërkesa. Mungesa e kërkesës ka bërë që të mbyllën një numër i agjensive turistike në pamunësi për të përbaluar shpenzimet, taksat, qerat dhe pakat e punojzve. Genta thotë se dhe këtë vit duke se do të jeti vështirë për operatorë turistik nëse struktura shtetërore nuk bështesin këtë sektor në kohen e dur. Në kena më jetu të shë një vetë e sa, një vetë e pak, vetëm me forcat tonë, të, të, të dzjarë, vetëm të dzjarë, të dzjarë që më najtë pak në tregë. Shpresojm që së s'os vazhdon puna diçka, normal edhe nëse si pjesa tjetër do mbyllen, nëse s'mundesh me zjarre me zjarre mas me fut xhon xhep, normalisht. Shpresojm sa do pak të punojm. Sokol Hoxha, pjesëtar i shoqatës së operatorëve turistik të Shqipërisë, thosë se turizmi nuk është vetëm dy muaj të verës, por ai shtrihet gjatë gjithë vitit, çka do të thotë se kërkohet një vëmendje dhe mbështetje më e madhe nga struktura qendrore dhe ato vendore. Edhe ky vit shton ai parashikohet i vështirë për operatorët turistik, pasi pandemia po shoqërohet edhe me një luftë ekonomike mes vendeve të rajonit se kush të tërheq më shumë pushues. Nëse shikojmë vendet për rast, kanë filluar një një promocion shumë të madh, një marketing shumë të madh se si më thithë ata turistë të vaksinuar pa vaksinum, si të vaksinojmë sektorin, si si të bëjmë pra ka fillu një, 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 një marketing shumë i egrë në vendet e rajonit, që tek ne fatkërësisht është një vit që kemi edhe zgjadhe, në të turizmi, themi, zjale, e turizmi gjithmonë të themi fatkërësisht kemi zgjadhe, sepse në pengojnë në marketingon edhe nuk e kanë mandjen institucionet e, për, për për mësisë turista. Me fillimin e vaksinimit masiv të populatës, Shqipëria pritet që gjatë sezonit turistik veror të heqë të gjithë kufizimet një mas kjo letësuse për sektorin e turizmit. Por Zoti Hoxha thos se krahas kësaj është e nevojshme që qeveria të bashkunojë me vendet e tjera edhe për procesin e vaksinimit të turistëve. Nëse shohim për shemb thjesht marrëdhëniet e shteteve, po kërkohet një pasaportë e vaksinave e, e Covidit por nërkohën këtë pasaport nuk është vakcina për momentin një në duke pa po, që nuk është vakcina ruse as vakcina kineze por i shtetit komunikojnë një një tjetër. Pra, të, të njohin bilaterisht shtetit me shtetit vakcinët, pa vërështë se është kineze ose është ruse. Pra, edhe një vend të e... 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 Europian, një vakcinat të kineze ruse në që ose bënë një marveshje reciproke. Gjatë vitit kaluar të ardhurat në ekonomin shqiptare nga turiset të huaj u të me 1 miliard e 93 milion euro, ndërsa numëri i vizitorve të huaj pësoj një rënje prej 25% duke dëshmuar kështu krizën që përjetoj këj sektor për shkak të pandemis COVID-19. Për zërin e Amerikës nga shkodra Pëllumsullo.